Substanca të rrezikshme po ashtu përfshin substancat që ndizen ekstremisht lehtë. Këtu përfshin gazrat, lëngjet dhe materjet e ngurta që mund të ndizen me vetëm një kontakt të vogël me flakën. Gjithashtu, substancat i nështojnë ndezis në prezencën e oksigenit atmosferik. Shembuj të këtyre substancave janë hidrokarburet e gazta si metani, etani dhe propani. Shumë përbërje të lëngshme organike, si për shembull heksani dhe etanoli, e po ashtu edhe disa materje të ngurta, si që është natriumi.